Ambasador, ambasador, të lutem, po mësjaro diçka e dua të këmgull në këtë, në atë që të pyeta fillimisht. Serbia ka vërtet mbështetjen e Rusisë dhe të Kinës, por Serbia ka shumë të qartë se çfarë pasojash mund të marri për vendin, për popullin, për jetët, sepse e provoj njëherë një gjë të tillë. Pra sa, dhe në çfarë pike mund të bëjmë marshën Serbia për t'i hapur front Rusisë për interesat e saj? Ajo do ta kishte bërë, sepse është pjesë e strategjisë tyre, por ajo pret momentin. Sot, ju keni drejtë, ajo nuk e bën. Ajo sot nuk e bën. Akoma, perëndimi është unik dhe mbrohet nga një kërcënim i forcave revizioniste të cilat kërkojnë të rrisin zonat e tyre të influencës. Dhe dihet që Rusia ka dy pikë synime në Ballkan. Së pari të prishi arkitekturën e sigurisë së NATO-s, dhe të ketë mundësi në dalje në detin Adriatik, do me thënë të riformulojë influencën e sajnë në vëndet balkanike. Por këtë nuk e bëndot sot, ata presin koa, si që tha dhe profesori, që të ndryshojnë forcat politike si në Bashkimin Europian, ose tjetë një administrat e re me cilën mund të menagjojnë dhe të riformulojnë politikat e tyre të sigurisë, si që mund tjetë ardhja e administratës Trump. Prandaj, momenti që thot generali Clark që ata presin Rusinë është pikërisht në situata geopolitike e arshme dhe për të cilën Vučići nuk ka shprehur asnjë rezervë, e ka thënë hapur që ne presim ndryshime dhe këto ndryshime ne do t'i konkretizojmë. Qëllimi i tyre është shumë i qartë, nuk të rriqen, janë nacionalist ashtu si serbët, paraqesin një nacionalizëm tepër primitiv. Dhe këtë do të realizojnë vetëm në një mënyrë kur perëndimi tashmë të ndërgjegjësohet që këtu është, do më thënë, një situatë kritike e cila mund t'i bërë flakën edhe Ballkanit. Dua të bëj edhe një gjë të vogël, Juli, një ndërhyrje të vogël. Dua të them që atë që bëri kryeministri Kurti, duhet ta kishte bërë Shqipëria. Do më thënë, po të shikosh, edhe në konfliktin në Ukrainë, shikoni pozicionin që ka Polonia, se sa aktive është. Polonia është nga ato vende që ka rritur mbi 3% të GDP-së së saj të arbatoset për të qenë edhe një siguri për vendet e Baltikut dhe për gjithë rajonin. Merë ka marrë iniciativën, por bën edhe presion në perëndim për të qenë të ndërgjegjësuar që rreziku rus është real. Prandaj dhe Biden i gjithmonë thotë që Polonia është rreziku i parë pas përfundimit të konfliktit në Ukrainë. Është vërtet kjo? Po, jo, dua të them, pandaj, neve këtu kemi një Shqipëri inekzistence në çështjen e Kosovës. Këtu, në vënd të fliste Kurti, kryeministri shqiptar në Washington do t'ishte i dyti, do në mirë të mikrofonin. GDP-a Shqipëris për t'u armatosur, për t'i treguar një kunder balans sërbis që ne jemi këtu dhe ne nuk lejojmë, që faktet historike të pakontestueshme të rikthehen për dëshirat nacionaliste të një klike uzurpatore. 2 deri në 3 bazat të NATO-s ambasadorë në Shqipëri. Më shumë se kaq? Një bazë funksionale, një tjetër që po bëhet shumë shpejt funksionale dhe një tretë që po flitet. Kështu që gjërat po lëvizin kanë përshtypjen. Jo, ne shpresojmë të jenë dhe më shumë, po duhet të jemi shumë realistë. Ne nuk mund të fshihemi pas gishtit. Baza furnizuese e Kuçovës është një bazë e cila ka kushtuar 50 milion, deri tani ka në mënyrë tepër të vogël numrash, kemi parasysh një fuqi ballkanike si Serbia që nuk po ndalohet në armatimet e saj, në marrjen e raketave nga Kina, të aeroplanëve luftarak flot komplet, në prodhimin e tyre të gjërave të tjera. Nuk jemi të barazlarguar, aq më tepër që ne nuk kemi vullnetin politik për të treguar që ne jemi bashkë me Kosovën në këtë konflikt dhe ne do të qëndrojmë me Kosovën deri në fund. Kjo është që i duhet Shqipërisë, kjo është një detyrë që po e bën Kurti dhe nuk po e bën Shqipëria. Ambasador, dakor që t'jap fjalën edhe zotit Koce. Zoti Koce, në fakt, kur bëhet fjalë për armatimin, edhe Kosova gjithashtu ka nisur të shtoj armatimet e saj, dronët. Ka ishën O'Brien, në më zgabojmë, a ishë e deklaroj, apo, po, O'Brien, a ishë e deklaroj, që tha Kosova, po armatoset për tu vetë mbrojtur, dhe kjo bëtë në njërë të liqme,
dhe tepër të kontrolluar. Ndërkohë, si duhet ta kuptojmë këtë? Ju e keni parasysh shumë mirë që për të krijuar forca policore e Kosovës u deshën përpjekje të mëdha, forca e sigurisë Kosovës përpjekje të mëdha sepse nuk lejoi. Pra çfarë po parashikon Perëndimi? Kjo deklaratë e zotit O'Brien mbrëm e ka shkaktuar nervoz të madhe në Beograd. Vulin menjëherë jo është përgjegjur me kundër argumentin se armatosja që shtetet e bashkuara i bëjnë Kosovës është si të fusësh gjarë prin djep. Ishte reagim shumë nervoz, por ishte hera parë që një zyrtar i lartë amerikane thotë që Kosova ka të drejtën legjitime për të mbrojtur territorin e vet, dhe unë kjo është ajo që thash pak më parë në hapjet të kësaj pjese të emisionit. Kosova ka potencial për t'i bërë ballë ndonjë sulmi të kufizuar të Serbisë, dhe kjo është avantazh. Pse është avantazh? Nuk lejon instrumentalizimin e NATO-s nga ana e Serbisë. Serbia me sulmin e Barnes ka synuar që të ndërlikojë në atë konflikt të NATO-n. Uhum. Për ta diskredituar para opinionit ndërkombëtar. Për ta detyruar në ndonjë veprim jo të përshtatshëm, po thoni ju. Nuk i dëgjova. Për ta provokuar drejt ndonjë veprimi jo të përshtatshëm. Absolutisht, çdo ndërhyrje e NATO-s me forca të kufizuar ndaj forcave të kufizuara të Serbisë në rastin e Bankës është kompromituese për NATO-n. Është kompromituese sepse nuk do të ishte kompromituese nëse Serbia bën sulm frontal, do të thotë me ushtri dhe me forca ajrore, por me grupe paramilitare. Kjo ka qenë një prej qëllimeve të Serbisë, ta fusë NATO-n në një luftë guerrile, po kanë qenë të lexuar dhe këtë punë e kanë kryer forcat kosovare. Forcat kosovare aktualisht janë edhe më të përgatitura dhe unë jam i sigurt se këto 4-5000 trupa që qarkullojnë rreth Kosovës, që ushtrojnë për rreth Kosovës, nuk kanë asnjë gjasë në përballje me forcat speciale, me forcat e sigurisë, pra ushtrinë e Kosovës. E thashë, nëse eventualisht pastaj do të pason të sulm frontal i Serbisë, pastaj aty do të ndërhynë të NATO, normalisht kjo do të ishte diçka krejt tjetër. Kosova aktualisht, ju keni drejt, është e përgatitur për t'i bërë ballë sulmeve eventuale nga Serbia, nuk e them të përmasave të Banskës, edhe sulmeve edhe më të mëdha, është e gatshme sepse ka forca që janë stërvitur tashe 16 vite nga instruktorët. Nga forca të Ekforit. Mirë, jam shumë besim plot që ato ambasador, Kryeministri Edi Rama, presidentja e Kosovës Osmani janë takuar në kuadër të samitit NATO, si mbahet në Washington, kanë diskutuar së bashku për koordinimin e veprimeve që do të duhet të ndërmarrin në kuadër të synimit Kosovës për të antarësuar në NATO. Ramush Haradina i ka akuzuar Qeverin Kurti dhe Albin Kurtin se është ai fajtori dhe bllokuesi kryesor përse Kosova nuk arrin dot të aspiroj antarësimin në NATO. Në fakt, në mundësi reale, cilat janë ato që Kosova të jetë së shpejti pjesë e NATO-s? Dhe kjo do të ishte zgjidhja e gjithë problemeve pasaj. Po, në radhë parë, çdo pretendim tjetër ndaj luftës që bën kryeministri Kurti, më duket pak folklorik, është luftë politike e brendshme, janë zgjedhjet e ardhshme në Kosovë dhe nuk tregojnë një realitet. Kurti këtë luftë po e zhvillon në mënyrë të shumë të mirë, me tepër konsekuencë, dhe mendoj që është, në qoftë se forcat politike në Kosovë do të kërkojnë një aksion më tepër, është pikërisht një aksion i përbashkët i gjithë kombit shqiptar për të treguar. Kjo nuk është çështje forcash ushtarake dhe sa jemi të aftë ne të përballojmë një sulm të agresorit sërb. Mund të jetë edhe të disbalancuar, mund të jenë edhe më të fuqishëm ata. Por çështja këtu është sensibilizimi i komunitetit ndërkombëtar. Dhe këtu duhet bëj një vërejtje, Juli, edhe për administratën amerikane që me vonesë por i kthehet në një politikë realiste. Vet O'Brien ka qenë një nga ata përkrasit e planit të Sorosit për një dhënien e një stabiliteti dhe paqe duke përkrahur
Serbin, gjithmonë në politikën amerikane, tani po bëhet më realiste, po deri tani e kam parë Serbin si një element i cili sjell paqe dhe stabilitet. Kjo është diçka tepër për të vlerësuar që tashmë një personalitet i lartë i administratës amerikane kalon në një variant tjetër, bëhet më koshient për atë realitet që po kalon rajoni. Planet e tilla të deri tanishme që ekzistonin si në Bruxelles ashtu dhe në Washington, duket që janë kanë dalë jashtë kohe dhe jemi brenda një skenari më agresiv nga fuqit e sërbe dhe ruse, të cilat kërkojnë influence. Sa për atë takimin që ka bërë Osmani me Ramën, unë mendoj që kjo duhet jetë më korekte, e unë i thash edhe më përpara që Shqipëria duhet ketë një rol më të rëndësishëm. Këtë punë që po bën Kurti duhet a kishte bërë Rama më vonë, po duket që Rama është i kapur në ato projektet e para dhe ka shumë vështirë që t'i dali kundër Vučićit, kur bashkë me të kanë qenë projektuesët e Ballkanit të Hapur dhe projekteve tjera si ndryshimi i kufive.